Ekzekutimi i dy të rinjve, Ervin Shaba dhe Adnan Luli në banesën e Flamurimerit në zonën e Selitës për prokurorinë e Tiranës është një ngjarje e cila kërkon kohë sërish për të zbardhur. Për këtë arsye nga gjykata, akuza kërkoi masën e sigurisë adres me burg për 30 ditë për Ymerin, teksa gjykata vendosi për të arrest me burg me afat. Sipas prokurorisë, Flamur Ymeri vazhdon të mbajë qëndrimin se vrasjet i ka kryer për vetëmbrojtje, por mosgjetja e armës nga ështëon një predhe sekuestruar në vend ngjarje ka ngritur dyshime se skena e krimit është e manipuluar. Avokati mbrojtës i Ymerit ka kërkuar që klienti i tij të jetojë në gjendje të lirë, pasi qëllimi nuk ka patur vrasjen, por mbrojtjen e pronës private. Nga anë mbrojtjes është kërkuar paraqitja e arrestit në flagrant dhe rrëzimi kërkesa për caktimin e masës sigurimit. Në rasti konkret, ku të dy persona të cilët kanë hyrë të armatosur në banesën e klientit tim, pavarësisht qëllimit, të cilët do sqarohen në hetimet paraprake, por veprimet e klientit tim, të cilët ka qenë detyruar të mbrojë jetën e tij, pasurinë dhe interesat e tij, nuk mbartin përgjegjësi penale. Nenin 37.1 të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, paprekshmëria e banesës garantohet nga ligji. Flamur Ymeri është në akuzë nga prokuroria për vrasjen e kapërcim të kuvive të vetëmbrojtjes dhe armbatje pa leje, ndërsa pritet që nga tabulatet telefonike të zbardhet nëse autori ka komunikuar më parë në telefon me viktimat apo jo. Një tjetër detaj që ka ngritur pikpyetje për prokurorët është dhe fakti se viktimat janë vrarë në një distancë të afërt, çka ka ngritur dyshime se versioni deponuar nga Ymeri se grabicit i vrava me armën e tyre nuk qëndron.